Miqtë dashur të televizionit Teuta, mirëmbrëma dhe përshëndetje për të gjithë juve që gjendeni pranë ekraneve të televizionit Teuta. Sonte kemi një emision i cili vjen si rezultat i një misioni, të them një aksioni humanitar i cili gjatë tërë javës apo ditëve që kaluan ishte tejet intenziv dhe rikthej një humanitet të papar në komunën e Ulqinit, por edhe më gjerë të mbarë pothuajse shqiptarët, por edhe të komunitetet të tjera. Sonte për të folur mbi aksionin e grumbullimit të mjeteve financiare për bashkëqytetarin ton Emro Abazovic, i cili ka vetëm 20 vjet, në studio kam familjarin Munib Abazi. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Është Fatbar dhe Pulti, mirë mbrëma dhe mirë se vjen. Dhe Mirsad Nikoçevic, mirë mbrëma dhe mirë se vini në studion në televizionit Teuta. Është mirë që jeni sonte këtu, por është vështirësi pasi që është një tematik mjaft e rëndë nga një mënyrë, por është një mënyrë tjetër e cila një humanitet i papar deri më tani, një organizim i papar për të shpëtuar jetën e një njeriu nga të gjithë neve. Pothuajse në këtë është vijimi i sezonës dhe të gjithë e harruan për pak çaste sezonin duke u e treguar atë humanitetin e vërtet, apo jo. Munib, të gjithë presin një informacion se çfarë është në këtë gjendje, në këtë moment e çfarë është gjendja e të riu të bashkëqytetarit ton Emros. Mund të na shpjegoni pak? Tani shiroj shumë shkurt pak me ju të ftu për historinë apo fillesën e liksinës të Emros, pra në një moment shumë interesant kur njerë ju ishtë shumë mirë dhe për një herën diçka të dhe. Emër si ka dhimë diçka në stomak dhe reagimet e jona kanë qenë njëzërën shumë shpejta dhe kemi marë masa që shkojmë në Beograd ku kemi dhe doktorin tonë i familjes i cili me një herën ka intervenu dhe shumë shpesh ishtë konstatu që ekziston një farloj që të themi kështë të tumorit apo kancerit i cili zhjithet në zorë të trash dhe parekisht i madhë ka një shenjë shumë ashtu dhe u vendosë me një herën që t'i jepe dhe të fillon me terapjet e hemoterapis të cilët e mërë i kamar. Thëmë drejtën basë gjithë analizave nuk u bëjë një aqe madhe sepse po thomi gjithë shpresat e doktorve që të regulohet do zhjithet do të zbusim, do të ullim. Por gjithësësi, hemoterapjet po thuse janë gjithë e këtë të njajta dhe u vendosi ato të jepen në Podgoricë dhe këtam shumë sinqeresht që 6 mujt e Emros infektive të afer 7 terapive të cilët i ka pa në Podgoricë kanë qenë një zgunisht shumë të zoshme. Terapit janë diçka që janë helmuse, normalisht ka shumë shqetësime trupi, por Emroja e ka përballu jashtëzakonisht mirë, sepse e merrte gjatë ditës dhe rami u kthente në shtëpi. Normalisht nuk ka qenë e preferueshme që dalë të ketë kontakte me njerëz, sepse duhet të ruhet, mos ftofesh, mos kesh ndonjë virus, mos ta mash. Por kemi pas një shpresë gjithmonë që kjo shumë shpejt do të kalojë. E përballonte në këmbë, po thua. E përballonte në këmbë, normalisht ditët e para një ose dy ditë mas asaj terapies ishte zhurmshme, ka da efektet e saj negative, por gjithsesi mas një ditë ai u merrte vetë dhe me ushqime, me çdo gjë në rregull, aty nuk ishte. Po normalisht vinte koha që u dunte më marr tjetra. Dhe kështu më ra. Mirë, po mas këtyre në 7 terapive, Emroja në shtëpi një mramje ka fillu, ka pas dhima, ka fillu me pas dhima. Reagime më të rënda. Dhe me një herën e kemi transportu në Beograd. Në Beograd ka, sepse të thëmë drejtu në tanë vizitet të cijet i ka ban Beograd, këtë doktor Gjani, onë e kemi pas në një klinik private. Ka qenë të thëmë një zunë shumë i mirë, zdoj që ka qenë regull, por kur kemi shku... Fati e donte që atje kishit familjarin dhe gjithë gja e lekët sonte. Po, dhe ishte jazekoni shumë ma kalli kur kje diken normalin. Edhe doktor, është që e kishim shumë mirë. Mirë, po, hera dytë shkumën në Beograd, ka qenë
nuk kena shumë të madhe, domethënë e kemi sistemin në VMA, në bonicën e VMA-s, dhe aty kanë qenë dy terapi të cilën kanë qenë jashtëzakonisht shumë të rënda. Ishtë konstatu një tumor i cili edhe vetë shumë i rëndë. Një tumor i cili shumë i rëndë. Dhe kam të drejtën dy terapjet e fundit të cilin kam marrë në Beograd, gjithmonë ka qenë ajo që ta forcuam, sepse kjo nuk mund të marrë lëviz kështu, duhet marrim masa, sepse duhet shkon më gjatë po. Dhe instituti të cilin Gjani e ka vënë në kontakt, ka qenë instituti i cili ishë një ndërmat të mëdhenjë një Gjermani të cilin të merët me këtë lojnë liksinë. Familjartë emrës bisedojnë që kanë qenë atje që ishtë mos tam sa një gjysë u qinë njash i vendimat njash i si institucion, pra kemi kërku që t'jemi atje ku ishtë vendi ma i përshtarqë, vendi ma i mirë që të bërën të analizë. Emrëja ka shku në Gjermani, ka shku në Këm, ishtë prednu, ishtë konstatu se qëka duhet bërë, dhe ka arderi ke një diagnosë e cila lypet me ba diçka të cilën ishtë shumë rëndë. Diçka të cilën kërkon një vëmendje jashtëzakonisht, por me shpresë dhe me gjithmonë prej doktorëve që kjo është e realizueshme. Realizueshme në atë aspekt ku na kanë tregu gjithmonë që janë dhe personat të cilët i kanë pasë këtë lojë smune, janë këto dhe thëmë dhe të ne kemi kontaktuar. Ato janë njëni ka qenë në Amerikë, tjeti ka qenë në Gjermani, dhe ne kemi folë me ta. Dhe bëhet fjallë për një shërim, përshu sa ka mujtë në një farë aspektit të kuptohet, sepse të thëmë drejtët, emërja ka fillu me mujë përhap gjendja, që për ta njësësi ishte natyrshme dhe ka fillu mu pas në pjesë tjera të stomaku, ka fillu në 2-3 vende tjera më pra. Këtë dëshërët e thamë që gjithmonë ka qenë e mendimi jonë mos gabumi që shkume në Beograd, mos ishte reagimi jonë i vonuar për Gjermani. Pse shkume ma pa në Gjermani, apo pse nuk shkume në institut tjetër, atë gjithmonë e kjetë në kërkim për më të mirën. Pse se banë më të mirën. Mirë po, në Gjermani në kanë thanë që qëka deshit kishit borë edhe kena, ato që keni batje ishte domosdoshme të bërë. Dhe më thanë, duhet të prevu me hemoterapiet në të lojë që të vje dhe një kështatës. Tani, normalisht na gjithmonë, po tani, që të bëjmë tani, ku jemi në gjendje, si të vepro. Dhe ju thamë të drejtën, kanar deri ke një përfundim që emrës lëbet mi ba, një farloj, mos së tam bëla edhe një far pasjet, pa tham ashtu eksperimentit, sepse neve nuk nga kam me gjatë jetër. Ne edhe për eksperimentit jemi të gaqë. Në rase lëbet bëhet, edhe eksperimentit dhe të bëhet, me dhe në të nga pështojnë djali. Dhe kjo ishë një loj e re e cila merët komplet gjaku i emrës, apo i pjesë, ose nuk e di se sa, dhe qohet për të modifiku në Amerikë. Ishtë një pjesë dhe një vend, një klinikë ku ne e tim saksisë e kuzhinët ajë, dhe me qenë se ne i kemi edhe njës të jonë, kemi bë pak si qka bëhe dhe aja ishte okej. Pra, ka më lypë që emrës të modifikohet gjaku i ti. Dhe unë e sa kam kuptu, besoj se ishte dhe ashto në momentin që kthehet e gjak dhe hynë në organizm të rritë e emrës, a i ba një pastrim apo një qëkputje e të gjitha aty në lojtë të more. Dhe në kysht a i modeli, a i sistemi i ri i cili punohet. Pra, merët gjaku, modifikohet gjaku dhe gjaku për sëri vetë në trupin. Normalisht ka shumë gjërat të cilën e përcjelin dhe sa të vinë kejo, por mendoj se ishkjo. Normalisht kemi raste të cilë sot
Ne kemi Albanën momentalisht në Gjermani. Po, pikërisht në para emisionit ishte Albana e cila kontaktoi këtu dhe bardhja, nëse nuk gaboj, ka një mesazh të cilën Albana e ka dërguar pikërisht para emisionit për gjendjen në të cilën gjendet Emre. Po, mesazhi i fundit, domethënë lajmi i fundit nga Gjermania që vjen nga Albana, Emre mas shumë analizave sot kanë vendosur të dilojnë me një në terapi në dy etape, dy muajshe, po ashtu të re dhe të shtrenjtë, por më efikase për përgatitjen e gjendjes të Chartcell dhe përpos kësaj informate flitet edhe mundësisht për transplantimin e qelizave am si marim i terapive inshalla, kohat të cilën Emro duhet të rrinë në spital është rreth 6 muajve. Për post trajnimit gjako, dhe me thanë, egzisten mundësia për këto... Për post trajnimit të gjako të cilë 6 të japë do të qëndrojnë në shtetit dhe bashkuara, apo e në se nuk të bërë. Dhe me thanë, ka vinë kërës. Dhe me thanë, sot që i kanë ba analizat edhe kanë japë mjekët mendimin për këto. Një shpresë shumë e madhe pasi që edhe gjatë bisedës edhe motra kishte pas një bisedë telefonike me të vëllain dhe është shumë interesante se si ai është një djalosh plot jetë dhe shpresojmë që ashtu edhe të na kthehet. Mirsa ju jeni një koishi apo një vllazëri e bërë një vllazëri me familjarët e Emrës. Si e përjetuat ju tërë këtë informacion kur erdhi që është gjendja kështu kaq e rëndë? Ermina, shumë vështirë ka qenë puna. Unë ishe shtëpi ku më thiri shoqja sa di ku shoku jonë i mirë ose shoku më i mirë unë idhet. Edhe më tha, a jetë shtëpia? Unë thash po, apo më pret një minutë se më durësh diçka. Hajde, thash, po të presë. Erdhë shyqi edhe tha, më ka thira në miri pi Gjermania, më tha një lajmë për Emrën. Unë u trema, mas ish lajmë shëndetësor. Ish lajmë tha parash. Po miri thëmë, sa ishte aja parash? A i tha 450.000 euro. Unë meta në karikë u pështeta. Ullu i thëmë, shyqo njërë to, pa që përbojmë. Po gjatë likësis e Emrës, shumë ulqinak, shumë njërës, mu hëvriqin, veqin, si ishtë, a ishtë mirë, a lypet ndim financiare, unë e pyqë që Almirin thonë të nuk ka nevoj, a la, kur gja. Po atë moment, mu sielën tanë ata njërës në kry, thaqë, nuk për jemënoj me Emrës, se janë shumë. Absolut. Edhe fillova një misioni, thëmë, shyqë ose dikut, pa më vjen keqë shumë si sishtuan të topë, për dhe shkaket, shkacet vetës, s'ka mujtë marë sonte. E i thaqë shyqit, thëmë, që do të bëjmë? Një moment në ramen për zotëni, mas një dhe mesajëve shokve të mi, ose miqve të mi, ose uqinakve tonë, në ramen për Elvis Naqin. Unë Elvis Naqin, atë këllan drejtë, po të një për te ali nuk e kam djekë fartë. Shyqi mori telefonin, edhe thiri një shok që e ka shyqin në Prishtin, djali shumë zim që me thamë për djalin, edhe për ti studios je që një mesaj faliminderimit madhë. Aja ka jemi në rejs, bëjemi nuk e di, edhe në thiri mrena 10 kikë është thamë pritni, do t'ju thrasë. Mrena 10 kikë është thamë, a ka mundësi ju munis për dërës më nëngas me Elvis Naqin për dyorë. Normali thërë se ka, nuk ishë problemi maj vogël. Unë e shyqi edhe Remzo Kasogjo unis me privullqinit, rejsi edhe një vla frim, si e kena njëftu më mandej, a ishte kontakt i Elvis Naqit direkt. Mërit me ndërës, ërzot një Elvis Naqit, ullë të olin me ne. Më veti, qërë halit keni, ma diftoni. Unë e diftova halin e onë. A i tha, kur i tha që, sa ishë shuma, i tha që 450.000 euro. A i tha, vla, unë këm ba misionet maja shumë, ani me këtë shumë kur.
Pa në atë moment, unë e shqyt qëllë, Remzoja, padrushëm, lotë e jona padrushëm, fikume me qa, a ju nalë, fa, ndalojnë, fa, se do të bajmë, do të realizojmë. E kena emisionin e mrapë në premten, e ishte markur e mrama. Unë sonë të thotë të shkoj në produksion, a do të bajmë. Vetëm familjarë me mardhë. Edhe jashtu, u ba, filej, por na e kena qikë gofonin, në dhe isa kena shku në emisionin e visnacit, na kena pas 107.000 dolar në gofon, edhe kena pas, mu më vishin mesaje, për shumë afaristave ulqinit, shokve ulqinit, si tanë kanë që mesaje, një ka që keni pimeje, një ka që keni pimeje, një ka që keni pimeje. Edhe u ba një shumë, kur kjume në studio, atë sanat, u ba një shumë e mjafshme, dhe me thanë, dhe 178.000 euro, ka qenë shuma me banka, edhe me gofona. Normal, atë sanat, kur e pat me emisionin, kërë visi u ba shuma një për shumë njërë, një shumë njëzë kushe e madhe. Po, në faka jemë, nëse në faka jemë e tande, se ishtë verë. Shumë turista, shumë njërë barë mirëca, si ndishin, a më nepshin mu paret, a më nibit, a shqyqit, a bardhes, a familjarëve të mi, a familjarëve të emërës, në nuk dishin, pri ketë nga prushin ma paret. Banka u rritë e për ditë. Kuda përmendëshin ke shokët e mi, ke se unë punoj edhe biznis ose shokët e mi, si e përmendëshin një shok Podgoricë, një shok Tivar, na premtonte edhe na urealizonte. Ja kot. Normal, atë një lajmë i madhë, atë sanat kur ishim në studio, se njeri u për Tivarit, ose a ishë për ardhë për Bjelo Poles, për në Gjermani, unë kam, jam taku dy herë me te, edhe sa tjene taku me te, a e napi me shpirë 30.000 euro, e thiri një shoqe e unë Fatima, ishë një shoqe ngushë Albanës, si e thiri në telefon, pa një ofë pa ditë njeri unë, dhe me thanë, i tha unë jam kja, nana fëmish, e kene i halë një rast t'il, a mune dhe të nimoni. Aja atë moment tha, 20.000 i keni primeje, e të shokët e mi që i kam të ulim, edhe 10.000, dhe me thanë, 30.000 i keni pinesh. Aja ka realizuat dje. Dhe ajo ishte një shtytë shumë e madhe për të gjithë atë të cilët po, kanë dëgjuar në ato momente që... Po, aja emisioni atë sanat kërëvis në aqi dhe me thanë, ka u qullë që një pesh. Me thanë, ta në kërë nëndi në, në kërë nëndi normal që është film, edhe njërës nuk kanë ditë, edhe kanë një loj humanizmi, dhe me thanë, 450.000 euro ishtë një shumë, kure paramanem, pa rezilushme, nuk mund është me rezilu, ishtë gjysë milionit. Për në me një fët, e kalu ma shumë, bardhe dhe për i thotë, e të shumë sonte, për një atë, mas shumë ditë kena dalë sonte tu. Ti thonë popullit, sa ishtë me thke shumë, sa ka banka, sa ka gofoni, sa ka Gjermania, sa ka Kosova, sa ka Amerika, dhe me thanë, ta njërës të ka napë, na shumë para kena marrë edhe dorë. Tanë para ti në kena mledh, e i kena qumë bankë. E i shala, e mreja, në adelë që nësh, e të paret janë nësë kërgjahë. Dhe me thanë, ish vërtetu se paret janë nësë kërgjahë. Dhe me thanë, për 3 ditë e gjysë 4, tanë ulqini, tanë diaspora, Amerika, zdi, Kosova, zdi ku i me thanë ma faliminerës, për emën familjes, normal, janë emën tim, se unë jam një pjestarë këtu, pjestarë si tanë as jena. Absolutisht, por ashtu si që thonë dhe krejt grupi, po, të gjithë jemi emro. Dhe gjithë jemi emro, në nëjna një pjestarë, ali unë me Almirin në jenë shpesh, dhe me thanë, siguro një jenë dit ose dy jenë dit, në shdo moment a im thotë, me sa të lutem, më falemdrojë popullit, e unë e di se tanë me zemre ka napë kërkush, se ka napë me dhe një gudzima dhe një frikë. Edhe popullit dhe qinë një shkollë zë. Në basit të gjitha kemi përjetuar se mund t'i ndodhë gjdo kuj dhe kjo absolutisht nuk ka të bëj personale, por që njerëzit e kanë ndier të gjithë në lëkurën e vetë se gjdo kuj të mund t'i ndodhë. Po, turista, fmit e vogël, fmit e jonë vogël, si kanë dalë korzo, i ne pëshim ba banana me 2 euro, e ki gjeshi kutin e hilëshin aty. Në me thaë, në kena arë sonë të tu, vetëm popu e dulqinit mi nap një faleminderit të madhë, pri familjes e bazit, tu ishë munibin normal si familjar, edhe një mesaj për Almirit edhe Dirës, një mesaj të madhë. E, Allahu i ka pundur, Zoti i ka pundur, dhe me thanë, me emrun. Absolutisht. Por parëre se të kalojmë të këshifrat, ishte një organizimi pa parë, posaçërisht nata e fundit e cila
në çdo moment tregoi një solidarizim i cili asnjëherë më parë nuk ka ndodhur në qytetin e Ulqinit në Ranë. Bardhe si i vijoi i tërë ai organizim dhe shuma prej 450.000 euro tronditse për të gjithë, por jo e pa realizueshme madje për 4 ditë. Si u bë tërë kjo? Kjo u bë, dhe me thënë, atë natë kanë qenë rreth 270.000 të mbledhën, kontaktume me familjarët e emrës dhe në thënë, dhe me thënë, se në prej fillimit ka qenë suma 450.000 euro më pagu në disa faza, ja për një herën. Por administrata nuk e ka leju, ka kërku atë ditë, dhe me thënë, atë natë një nesre që kemi bë aksionin, atë natë Almiri na ka lemru, që suma 450.000 euro duhet më pagu për një herë. Mjekët e kanë leju, dhe me thanë, që të bëhet trajtimi i gjakut për Amerikë, por administrata nuk e ka leju, ka thanë, kur ti kemi krejt paret në zhiro logari, atëherë mund të qojmë për Amerikë. Ai lajmë disi fatkajsisht ardhë shumë i randë, sa thoshim si mi mbledh, na besojshim që për disa ditë a jafa mundën a mi mbledh, për të hanën, ajo ka qenë ditë e premte dhe me thanë, thoshim si mi mbledh për të hanën. Ula me ndova, që ka me ba, e kisha e grupin që e kisha informu atë natë si kina marrë lajmin për këta 450.000 dhe atë gjithë kush ka shprehat a idet e veta, mendimet e veta, janë kyç të gjithë në atë grup, i falimenderoj atë grup se atë nuk ka pas në dalim dhe me thanë 24 orë thush ka qenë aktif ajo grup dhe me ndova e ja pas i ide thash atë bam një aksion të matë në plasht vogë. Edhe aty kush thonë të jes po më lidhen, kanap popull, jes kanap, ajo ishte vetë mja gja e fundi që tha me po prevon. Aty kam pas shumë shoqërin teme dhe me thanë këta frizert, mjekt, këta vajzat, edhe e ja pas si kur një mesaj atë bam, dishka frizert dalin ran mjekt, po më nëj me frizert e kemi fillu, kur përshëndes Edvinën Murati, doktoreshën, e cila me shpeci e ka pa mesajin temë, ajo me morri në telefon edhe tha Bardha dhe unë du me kontribu me krejt mjekt, me kolekte mi. I thash faleminderit. Atëhere japa dhe si një ide, po marrim balona, lule edhe oj edhe po dalim me shit. Dhe me thanë jam e qmim të caktum, por po vënojmë kutijet edhe sa kuj t'ja marrë menja ta të shtin sumën e të hollave në atë kuti. Dhe me thanë, kjo ka qenë 11 ora e ditës, na në 7 kemi qenë të gjithë në ranë, dhe me thanë, me zdisa mesaje që më kanë artë privat, edhe janë kyç të gjithë, dhe me thanë, prej moshës të vogël të fëmijëve e deri të mëdhenjve, çka duhen e me një mu, çka duhen e me kontribu. Edhe u ba shumë interesant, diçka pa parë, diçka që ka pas shumë efekt, dhe atë natë kanë qenë kutia 13.000 euro të mledhën prej ati aksionit. Më thanë, vetëm për vetëm për atë natë, sa unë për dit i kam liru kutia dhe me thanë kanë qenë vajzat e cilat kanë nej pranë kutijave. Për dit sumën e ty ne kemi liru në zhiro logarit në emit. Shto që... Munib, një aksion i papar edhe me kutia ka ndodhur për gjatë 4 diteve. Po thoi se i tërë qyteti apo i tërë dyqanet, i tërë lokalet ishin të mbushra me shumë kutia vetëm me një fotografi të emrës. Si e spjegoni ju këtë? Pasi që është në... Jo, kjo është për një shembul të një humaniteti se si duhet të zhvillohet dhe nuk duhet të kuptoj askush këtë në mënyrë personale, por që duhet të kuptojmë të gjithë si një shembul se si duhet të ndihmojmë njëri tjetrit. Dhe këtu do të jetë është ai mesazhi kulminant. Dhe më thënë, si e tha dhe Mirsoja, dhe më thënë, Visnaci e tha një herën që këtë djallë dhe të kemë bërë diqka si një melek i cili e ka që zoti kash, sepse të më drejtëm për gjithë se këtë ka qenë diqka e pa pame, ku të më lidhen kash të hola. Të hola, shumë. Mire ka njëherëm, pëse doheshim, shtu e rëtëveshim, sa pa shpirit edhe të mëllnicë më bërë, ka bëva ki ka shumë parë. Unë të më ju thane edhe shka që kam pas fëtë para gjithë kësaj, para gjithë kësaj të në ndodheve që ka qenë, rësish më kalon në përruk Halil Kastrati. Dhe ishte me Hoxhën Astrid Nikën, i cili rësish e të nëjnë e përshëndeta, dhe i thëmnalu, në kujnë i njësë, Munib ka artë në Halil Kastrati,
prej gjimonis, ka ardhë edhe ishtu shku, tha, jena nërë, tha, me hangër diçka, tha, që në mësafir të mirë, më nëgjës ishtë të dhetë, edhe me shumë knesje për ndaj. Hame një mërgjes dhe bamë në biset. Rilka Strati, një personaj shumë i njoftur, ka... Një bëmirës. 10 vjetorin tani e fondacionit ti jetim të Balkanit, dhe kishe shumë të rëndësishme jetën se si ka fillu, a i ka qenë hoqë i mamë në prezent. Dhe në një moment a i ka thënë unë du më marrë me diçka tjetër. Ka pas problem se pari njërën me djalin e ti, me fëmijën e ti dhe entuziazmi ti ishë ngrit. Dhe unë më të thamë kështu, aq ka qenë një biset e kanëshme me te si nuk e ka mujtë të përjetoj. Bile, kam qenë edhe i ftuar në 10 vjetorin në dorë dhe do të shkoj me miqtë e mi të shohim, sepse ata njerëz në Lypë dhe ka ndërtuar dhe një shtëpi në Ulqin. Dhe ishin cifër jashtëzakonisht shumë e madhe ku ka bafër 800 shtëpia për rreth 10 vjet. Po, e kemi pasur këtë rast. E kemi pasur, po, dhe të shohë të them që ai më një herë normalisht me Astritin e çumë si lajm në aspektin që edhe ai na ndihmoi me një sasi të hollësh. Mirë, po kjo që ka ndodhë këna, është diçka historike. Kua kishim me ndu që i po bëhet, ka qësej, unë nuk disi të përshkry. Kam pas të emocione, kam pas të knajsina, thujshe, ka mundësi mu burë dhëtë, po që nëllë i kështu dhe një akcioni pa parë, me kënda që i ki bisedu, me kënda që i ki folë, qofte e në Amerikë, qofte për jashtë, i aksioni papar. Sot në vizitë në familje, tek familja Abazi ishte edhe pikërisht i nderuar i Elvis Naçi. Si e pranoi ai ftesën që të vinte në këtu dhe... Ai nuk e pranoi ftesën, ai më tha vetë du martë. Dhe kjo është ajo kënaqësia më e madhe? Apo unë e thira një ditë një mesazh e çova, ai tha do të vi. Me një bashkëpunëtor ti, si dhe të për, edhe të përshëndes Ilirin, si në ka ba shumë punë, a e ka ba produksionin, edhe tanë mesajin asaj natës, atë mision si ka ba ish Iliri. Normal, Elvis Naçi, edhe Sergjit Bejli, pas pa mundi ta. Të me thanë, Elvisi e pranoj me shpet, me fjallë tira e thonë du martë me pa gjyshin edhe motrën pra. Erdhë, edhe se e pëtë vajzën e smuar mram, u shkëput 2-3 orë në uqinit, nga vizitoj, edhe u këthuj mram. A i fremderoj shumë, pëse unë më nejma si misionit ti në shumë gjana kanë lujt për vendit, zisë e me thanë, guri ka lujt. Uqini normal, uqini ishë bat tap, se të shpej kalzen edhe bardhë e cifre dhe bankës ulqinit janë matë maja. Por duhej të delej nga ulqinit dhe kjo ishte adresa më relevante. Diaspora ka ba vetën, edhe faliminderom shumë, po vetëm të mamë menë, ulqinit ka qenë shumë i lidhën kësa erë, shumë. Me sasin e hollove matë madhe ka qitë ulqinit. Normal, edhe turistet. Po, sepse të gjitha kutijat e vendosur e në për të gjitha pikat ishin, dhe të thotë, një gru shumë jashtë dhe kërështë dhe madhe edhe nga turistë. Po, Ali Luqini, njerës kanë hapë njerët kolla njëherë, mëna kanë pasë e lypët prapë, ja kanë një vejdin se lypën prapë, më bela kanë dalë edhe në ranë ose një kafe, i ka me dhe një pare, e kanë jetë prapë kuti, dhe me thanë, nuk kanë hapë njëherë. Ose dhe i vetë shërbim, ose kuda që i ke shku, edhin... Vazhdimisht kanë jetë, është do njëri si e njën të rastin, edhe turisti, se unë majë turista, normal e tana mëmë turista, u havrit të vetë, edhe ne për pare. Edhe në mësasis, si e këna mledhur na, edhe në hanën, në këna napë si një shpalje të voglë, edhe në s'këna ditë vetë ku jena, se normal, ka qenë bankat, ka qenë Gofoni, ka qenë për Amerike, për Chicago, se në veçin populli sa, nuk këna mujtë mi thanë sa, në sa të këna konsolidu ta në gjanat, edhe sonë të pëjqesim, na këna ditë se këna mridhe i këtë suma. Pasuma ka kalu bëjegi. E me thënë, shuma ka kalu bëjegi. Mas të këshim nalëna, mas të këtesh si e këna thimë popullin, mi falemendru edhe nuk, tash për tash nuk lypet ma. Shuma kështë shku, nuk diko. Nuk jam, mu sa të ardhë njeri jo, dhe mi ka pru 300 euro. Unë i thëmë, të lutem, shuma ishba. Ja thot, unë në i vedin se lypem me qenë pjestari kësaj punë. Kësaj
Ti aksionit. Vjen shyqi, prunda pare. Vjen munibi, prunda para. Vjen bardhja, prunda para. Në i thëmë, ju lutem, atin familja ka than, nuk ka than stop, pa faliminderomi, e kena ba një shumë si në e duhur, të nalim. Ali populli, populli nuk di, a një mbedin, bële, nuk kam nap, pa nap, du me kryet temen. Po prep, një solidarizim pasi një solidarizim të, të gjithë dim se krahas atyre mjeteve që duhet të jepen për trajtimin e gjakut, njerëzit duhet të qëndrojnë edhe në Gjermani, trajtimet do të vazhdojnë, prandaj edhe njerëzit e ndjejnë si obligim që të ndihmojnë edhe më gjatë po, vetëm na kena fitu një shkollë të madhe tash. Tanë në qini kena fitu shkollë të madhe, edhe unë i pari, gjithmoni kena marrë ta gjana, ashtu, hajtë, për i një mojshim normal tanë, dikush bëra një monte, dhe ma shumë e më pak, zdi, a e në kena marrë një shkollë, se një emro, ishtë një djali rikur, qinë si na tanë kena fmitë edhe tanë me muat më nërë. Kjo ishte edhe ajë solidarizimi, sepse... Ishte mesajji, po. Mesajji jem si në lypëna me ba diçka për këtë ulqin. Ulqinak e banjë. Nesër bëra mi qinë një fond, bëra dhe parate e emrës mesim, ma shumë normal familjar, ka imi këthy një fond, por no, me ta parate dhe me shku familjar, deri sa emroja, ishala, na vjen shnashe mirë, mas 6 mujve, 3 mujve, sa të asit. Shpresojmë pa tjetër, shpresojmë që të presim ashtu si pritëm sot Elvis Naçën, tek familjarët, të presim edhe emrosh. Se na betejën e kena fitu me para. Absolutisht. Shë që adinësi, mëra këtu ka qenë një akcion një pa parë, dhe më thanë, ka qenë 2-3 organizatat, për shembull që janë qua Maneti, bardhja me grupin e vetë. Absolutisht, të gjithë. Më kupten, ka pas një akcion një zekoni shumë madha, ndenën janë ba apelet një zekoni shumë madha, edhe në gjdoj institucione fetare, shofshin atë gjamia, shofshin kishat, janë mjetë për shembull akcionet shumë madha në tos, që janë vodha të kutijat. Pra një akcion i papar, duke fillu prej anijeve të cilët vetëm kanë punuar ditën për emrën, dhe një, gjithse kush e ka një që unë duhet bëjë diçka për atë djalin, duhet atë motor skafat, atë gjithse kush ka një pije, ka një zjarr, nuk e di. Dhe kjo ka qenë diçka po pa që të ditun, po ç'e nolli më bushto. Atë ka qenë me të vërtetë një solidarizim shumë i madh, një sensibilizim i papar. Këtë si ta mirësh e pra në e kemi të nevojshme që tulemi të mendom. E kemi të nevojshëm që tulemi dhe të bëjmë diçka. Sepse leksinat janë siç pa shifni ju mund e dini për shemë ullëqinë. Në momentalisht kemi 3-4 rastet të ullëqinë që ka një me të vërtetë shumë shtirësime. Dhe normalisht ne kemi një grup të cilën një utheqin të holat edhe janë gjithmonë transparente në dona si kur mas me menu në asim njërë. Normal, se këtë holat i gjaja... Ja gjana din janë të holat të cilën... Dhe pikrisht të sonë të është ajo momenti i transparentës së plotë. Në dona me qenë shumë transparent duke ju falenderoj juve. Ju keni bajnë punë, ja zekoni shumë të madhe si televizor. Dhe televizori është i shikushëm qytetin tonë dhe gjithmonë jemi mirë njohës, por no, na do na më mundu që në gjithdo që ndarë këtë shku mund e të një pareve, që mos të ketë kërkush një dëshim në si aspekt që do të manipulohet ma të pare. Ne bile edhe keni pru disa momente që edhe pare të cilët janë për shpenzime ka njërë mos të i prekim atë, sepse janë disa të hodat të cilët ne i kemi, familjarët i kanë pas, ku di vetë që i hargjom. Pra, ne do të fokusohemi që është gjatë të jetë transparente, që gjithë të cilë gjatë dhe normalisht një shimë që ma tepër ose ma pak më shalat të projnë, ne do të shofim që të ndihmon dikuj ma, të jemi solidarizumë me njës tjerë, por normalisht do të shofim që a do të themelom dhe një organizatë, ba mirë sa, a do të themelom diqka, do të bam diqka, por a di si ishtë rëndësishme që se a di si ishtë një moment, një moment shumë interesant. Liksinën e ke për njerë, edhe për njerë të vjen diqka. E shumë bimë mi është dhe për njërë diçka të tëmë. Dhe për njërë diçka të kapërë, dhe për njërë në në batër leksinë me pas fikë me dhëmë diçka. Dhe në momentin kur dhëmë diçka të mi njërë, do është me pas diçka që bare me pas startin dhe aj fond një me të pas një mjetë të cilët duhet me pas me të klojë. Si që, a di si e më nëjë ka njërë. Ne jemi ullqinak dhe momente leksinët janë në qësoj që janë ka njërë në mshefta. Njërës nuk kanë qefë edhe mi bisetu të leksinë. Në kena pas këtë leksinë që s'ka ditë kur shumë. Më thënë, e kena pas... Familjarët e kanë përkaluar vetë. E kemi majtë më shefë dhe e kemi majtë gjanë. Por momenten që këtë ti nevoj, që mos tjetë e me dalë me transparent shumë madhe, ti vjen këtë organizat, e lip një sasi të hollave në fillim, dhe ne do të pëndohemi që këtë fond punon. Disho, ullëqini ka shpirtë shumë të madhe. Edhe nga një kjene që ne, ku të dimune, krihjena, shumëtohena,
Kemi problemet tona. Pa marrë parasysh emroja dhe rastet e tilla në janë pa diskutueshme. Pa diskutueshme. Pa diskutueshme. Të gjithë bëhen një dhe kjo tregojnë edhe të gjitha këto pamje të cilat i shohim. Atë si janë domethën jo vetëm edhe ulsin akt të cilët janë ulsin akt vendas shqiptar apo konfesionit musliman islamit, por shep për zotin me ju pa ju sa njerëz na kanë ardhur. Dhe për zotin shumë më kënaqë. Unë kam dëgjuar sot një fjalë, mbase do të jetë saktë, që në Gjermani kanë thënë i keni mbledh ju si shqiptar sepse ne në Gjermani nuk i kishim mbledh dot 450 euro. Edhe si janë ata shtet shumë i madh. Edhe pse është. Edhe si janë shtet i madh, ata atë komunitet më mbledh as pari nuk e kanë. Por ne kemi shtet shumë atë vocë, por kemi zemër shumë. Por kemi zemër të madhe dhe kjo na mban të gjithëve së bashku. Inshallah nuk e sprovën kush. Vërtet janë sprova, jashtë punishëm, inshallah. Por që janë raste që ndodhin dhe duhet të jemi të përgatitur për të gjithë. Se ditë bëllirë që janë në të emision të atë një emision, se unë jam të këngëtar, ishalle të vi për të mirë dhe të bajdarës me nënë emrës, dhe ishalle për jetë oma që ai me kalur shdo gjarë. Normal, prandaj edhe them që mos të kuptoj askush personale, sepse është një djalosh 20 vjeçar dhe të gjithë jemi vënë në lëkurën se një 20 vjeçar, si i thua dikuj është një 20 vjeçar, të gjithë do të thotë e marrin një obligim, një barë që mund të kemi që përsipër dhe është krejtësisht normale. Por ajo për çfarë nuk të zgjasim do shtë edhe më tepër, transparenca mjetëve financiare është një nga temat kyçe dhe ju keni dëshirë që të gjitha të hollat t'i bani transparent dhe bardhe ti i ke të gjitha shifrat nëse nuk gabojnë në këto momente. Unë kam se krejt kohën kena punu, unë mirë soja Munibi edhe Shyqi, në grup ishte edhe Bana dhe Noemi, dhe me thanë krejt kohën kemi qenë kontakt në grup, përse cilin euro zhdit edhe një të dvana i kemi për tash. Mas ta i harë bashorte se nga kanë qenë pa, edhe bashorte, edhe sejvë dojë me lindë në është. Dhe me thanë, 234.000 janë bank NLB. Shënojë. 30.000 janë të Haris Bërçfak, që i ka dhanë, a i direkt i ka pagu në zhirologarinë e Gjermanisë. Atje në zhirologarinë e Gjermanisë ka ulqinak që i kanë pagu direkt në klinikë. Si nuk i dim atë shumë ala. Nuk e dim sumën, atë është në... Albana atë është në nepë, atë në fond i e për të jazanë. Se ala dhe gjanë atë voglë, nuk janë të voglë, me janë të majë, në nuk e kena fitu. Dhe me ta nuk e dim sa kanë pagu vlerë. Unë sonë të erdhën të vetëut, një njeri, aty më hasi, tha një këtë kutia kanë bat 2 djemë të mi, edhe pa ta në pëthot. Vetë e kanë formu 2 djemë, dhe kanë vu dike, shumë njerës kanë vu, e kanë formu kutin vetë, edhe e kanë bat. Përda, ishte një vetë organizim? Vetë organizim, individual ishe, individual, ka shumë, që djetë 2 kutia kanë prurë ashtu, në nuk kena ditë për ata kutia, nuk kena ditë, në ashtu si kena qenë kyqën për këma shumë, bela, nuk dishim, bardhja ka ditë ku i ka vu, ose që di unë Munibi ku i ka vu, ose unë ku i ka vu, ose Shyqi ku i ka vu, ose Remzi ku ka vu. Ose Amaneti ku i ka vu. Amaneti ku ka vu, Amaneti ka punu jashtëzakonisht, ata kanë dalë në rrugë, i kanë pa, ata kanë punu me entuziazëm të madh. Ajo është shoqata me të vërtetë, unë na dim se edhe njëherë ka qenë ajo për boksi, snap, normal, ata kanë qenë shumë aktiv. Çdo euro ka qenë, se ku të bërë dhe punën saj vetëm dëgjana ti prumë, si kam qefë një prumë deri në malinë. Absolutisht, jemi këtu për ti një qefë. Po, nga thirë Ardian Cungu, konkretisht me emën e thamë pi Gjermanie, a i ka ba një organizim atje, edhe më thonë të mirësat, unë e kam ba, thot, direkt, mu pëngu në bonicë. Të shëta, ata pëngojnë atje në zdim, ali Albana ishë Gjermania, a do të vijë në mëta informacionë, s'ka mujtë tanë një marë satë, se a kam mirësat ishë marë djallë, se ishtë. Se e di për një sumë 400 euro që e ka pagu një ulqinak e për mati e për nuk përmën e dhe me thanë fond të shna japin ata se cili euro që shken ma shumë klinik, ata ja këthejnë mrapa, nëse bat suma për 1450.000 euro. Dhe me thanë përvëzhdej një to. Go fondi është 239.000 euro me euro. Dhe me thanë suma e mbledhon është 267.000 dolar, për prej kësaj sumë hiqet 9% provizioni, dhe me thanë prej sumës të mbledhon për dolarve. Plus transferi GoFund në Gjermani, që hidhet, edhe atë është një farë provizionit, nuk e dim sakt, sa ka i muhek, edhe GoFundi ndalon sumën për një sumë parave për 3 muj, dhe me thanë ajo ndalohet në rast që dikush përndohet i dënëmi tërhek, ishtë ligji, regulli i GoFundit, mëndaj edhe këtë gjithë nga kanë tregu.
Shpërzej rasin ta faleminderoj Valbonin Hoxha, e cila ka qilë GoFundin, e është një shoqe jeme, e cila me shpejtësi e ka pa mesajin që kërkohet ndihmë për emrin, aja me morri telefon dhe më tha çka duhet me ndihmu ta qilim GoFundin. Aja e morri atë iniciativë dhe e ka qilë dhe krejt sumën e krejt informatet e GoFundit i kena marrë për saj. Po më ne kanë mujtë mu pa direkt në për media, në për... I keni për cilë me siguri i krejt. Dhe me thanë, kja ishtë suma 239.000 euro është prej GoFundit, për këtu dhe me thanë, hiqen provizionet e këta që ju thash transferi. Okay, tina e për sumën pa, nuk e di nëse unë po du me japë një farë sume totale sa janë mletë, e ma vonë që kam jesin më rema ishtë 5.500 dolar, dhe me thanë, vlerë diko 5.200 euro, kanë mletë shoqata Chicagos. 13.000 euro janë në devizni, që kanë ra prej jashtë. 5.000 janë Erste Bank, se dhe të ka zhiro logari, që i kanë pagu këta disa firma. 9.000 janë në zhiro logarinë e Kosovës. Dhe më thanë që janë mletë në zhiro logarinë e motrës Almës. Suma totale, dhe më thanë, sot është 535.000 euro. Ka kalu dhe me thanë 2 milionit. Dhe kjo në momentin e parë, ashtu si ishte që të lënë pa tekst shuma që kërkoj për 450.000 euro. Mas të kishin dalë. Mas të kishin dalë dhe me thanë kjo sumë ka mujtë shumë. Të njëra unë ta që mas të kishin dalë familjar, konkretisht Urbana ka thanë, jute në kërëminar këtë punë, se në shofim se shuma ishtu ba. Ishtë ba shuma. Plus sot kanë artë për institucione dhe me thanë shtetërore. Plus kanë fillu njës sa të prep nga kanë pru zarfë dhe me thanë që nuk ndalen dhe me thanë në dhe një bërë njetë për emron, por të themë se 450.000 euro janë veç për trejnimin e gjako që shkojnë direkt atje dhe me thanë që s'ka të baje dhe me njata ditë që rri emroj atë. Këta këtë informacioni, lajmin e fundit atë bahet pësum tjetër dhe me thanë din gjana tjera, shtë që s'mund të them t'i këthem këta të hola apo t'i apim diko dëshira e familjar vesh që të qilet një fond ishala kur të kryhet krejt me emrën e marim lajmin se ishë mirë, se u shëru, atjerë ishala bam një fond të emrë e vazhdojmë mas ju da që në skërkuj, por që pra, për në duhen se sprof prej Allahot, do të vazhdojmë me atë fond të, do të njëmom njerëzve tjerë. Faleminderit, mendoj që në këto momente të gjithë aq sa jemi emocionuar në fillim, ashtu tani janë ato emocionet sa është ky humaniteti, të thoja gati gjysmë milion euro kërkohen dhe tani gjysmë milion euro është kaluar, është vërtet një sukses i popullit, një sukses i humanitetit të papar. 60.000 euro janë mbledhur vetëm në për kutije, dhe më thanë Tuzi, Anamali, Tivari, Kraja, 60.000 euro ka qenë suma veç e kutijeve. Vetëm kutija. Vetëm në për kutije. Amaneti edhe Tuzi, Anamali, Tivari edhe Kraja. Pa amaneti, dhe amaneti ka pas kutijet e tyre, si ka shpa 13.000 duke, janë 60.000. Plus isha dhe me thanë gjamië 10.000 euro. Kisha dhe 2.000 euro. 2.000 euro kanë pru kisha dhe me thanë i kena krejt shkrumon me suma së shë nevojshme dhe se mi përmenë se disa s'kajnë qefë. Por që shdo kush që kanë do një dyshim të gjitha janë të registruar dhe mund të vërtetu dhe me thanë atët e shbahen veç i shalën këtë djale kena mire. Por që nuk është nevojshme që të sepse këtu është në pëtje një shështje humanitare. Veç kanë pru zarfet edhe kanë tanë. Pa të shë në fillu në me emnë të ta në kishim e dëmet të ta në të më tanë shumë emnë atë ka vetëm egzistojnë, bankare, izbojnët e të tanë egzistojnë. Normalisht. Unë për fund të emisionit, pasi që të them të drejten, edhe unë mbeta pa tekst nga kjo shumë e grumbulluar dhe bravo mund të them për të gjithë popullin tonë të palotëshëm. Të liminirë së të prejtje, së të qenë. Edhe për fmite jonë, edhe për rinjine jonë. Absolutisht. Për tanë si kanë kontribu, për tanë, dhe me thanë tu ka kontribu. Edhe i maj vogri, edhe i 80 vjeçari. Edhe i që ka, edhe i që s'ka. E kam ledzu i mesaj këtë mi thanë. Një koment ishte sërbisht. Nismo imali një Ronaldo, një Messia, një Bill Gates, një presidente, një kuga. Dhe me thanë, populli e ka ba jarë zakonisht e madhe. Po tanë zbashkujt, ishbakjë.
Atëherë, për fund, një falënderim, një mesazh falënderimi nga familjarët, sepse ata vetë kanë kërkuar. Adinsi, në rast se familjarët, e kam thënë në një emision, unë ne rrjedhim për një familje ku ta di vetë, kena qenë gjithmonë disesi në shërbim popullit. Gjyshet e të parë tonë gjithmonë i kena pas njerëz të cilin i kanë tiklu natën, me e këdhamin, ishtë djek dikush. Gjithë më këna pas, jo emroja, me peshku në vetë të cilin e ka të zanë si gjyotari mirë. Më dhe në tesh një farë mënyre, edhe këta doktore tonë që i nërën ba, institucionit, marrë një gjakë, do në qenë gjithë më në shërbim komunitetit dhe gjithë më në shërbim popullit, në duket se popullina ka këthy, atë se që bërë e kena banë për ta. Nuk di qëfar falenderimi t'i thonë, nuk di qëfar fjallëve t'i thonë, por e di një gja që unë me familje teme, gjithë fisien, barëm ata që i kemi matë ngushtë në të fisin tonë, nuk do t'ja harrojnë kur ulqinit këtë. A dhe se kam punu nga njëra një edini që aktivitetet e mija janë jasë këni shumë madhe kulturore, edhe humanitare, sepse u thesh i shushat humanitare, sa dhe ku të të voco, nga njërë të më drejt edhe pa laj, se më ka mërzit, së mund ma vetëm jam, shumë pakush më një men, shemë, këtë aspektin e përnësitit. Por ja që demantohet ajo, ajo mendim. Por do të mundohem që t'jap maksimumin e maksimumin që t'jem pra në tyne të cire kanë me pas nevojë. Sepse nevojët janë, si shtamë edhe këtu, e gjithë se kuja. Fatkesisht njësër mazëllë në nëndërën. Janë të nevojshme të gjithat. Pra, falënderimi i gjithve, une kërkuj ma, nëllëqin nuk do t'i thëm, asë nuk do t'a përshëndes me mirdita, por gjithë e cilit për tyne, kur kishme mujt, personalisht me ju falënderu, me ja, ma stëm edhe me ja puth një dorë, ose një kam, ose një faqe, kishme pas shumë qef. Shumë faleminer gjithve që na kanë një mu. Ullëqini ka një shpirt, janë se ku një shumë të madhë. Një entuziasm pa diskutueshëm, vjen keq ka njerën që këtë entuziasm nuk e shfryzon për diçka që të jemi me të vërtet gjithë bashkë, që të kemi një qëllim, që të jetojmë më mirë, qofshin edhe institucionet, të cilit kishte me qenë një zakonisht, këta të libra ma shemull se që do të thotë kur bësh një, gjithë se cili për nesh, që të qonë para jetën tonë, të qonë para fëmitë tonë, që të qonë para çdo gjë që vlen Ullqin. Ullqini ka një shpirt madhe. Edhe se jemi në sezon turistike, gjithë se cilë gjë unë në momenti kur dikush ka nevojë. Dhe kjo ishte vërtetë madhe. Kjo ishte me të vërtetë. Unë e përthëm në emër në gjithë familjarëve tonë, në emër në temërës, në emër në falemderojmë gjithëve një dëshmi që ka do të të kesh edhe një kojshi të mirë. Ja se ku një shumë e madhe. Ma imi se vlejt delë, sepse... Ti di në brengat më mirë. Ti di brengat e ke ma afer. Dhe të qëtë një shemull, zdo të të qëtë një kujshi e mirë. Sepse bela dhe kemi ndojnë rrasë ka njerën që... Dhe do në mu kesh me kajshi se ka qini pëngjere, ose ka hedhë diska. Të kemi tolerantë që të mëndojmë si njaj kujshia. Ma zëllë e nesër ka me më qenë ma i mirë se vlejem, ma i mirë se kush do tjetër. Do të më qenë pranë në momentin kur do t'jem afer. Pra, një shprov shumë e madhe për gjithë ne, por një falenderim i paparë, gjithëve, komunitetit shqiptarë, ku do që janë, bamirësve tonë, gërbetit tonë, falemne shumë, zditë cilit me emën, mi thanë ma, ku i falemnes. Por, ju arshin për të mira dhe, inshallah, gjithëve. Absolutisht janë gjera që duhet t'i kalojmë të gjithë. Bardhe, si nga aspekti jotë një mesaj pas të gjitha këtyre ditëve të humanitetit, jo vetëm si rezultat i emrës, por humanitetin në përgjithësi, ishte i paparë. I faleminderohem të gjithëve, posaçërisht edhe ty e cila ke qenë kyçon gjatë krejt aksionit, ke qenë non-stop me ne. I faleminderohem të gjithëve, këto... Nuk mund të dalej dikën si të pasur, si të varfër, dhe me thanë, kanë kontribut gjithë me zemre, me shpirt. Ullqinak, më stishin Ullqinak, kur kja sumë, nuk do të mblithte.
Fjala faleminderit ka thënë Almoja dhe Adlira që është pak me ja thënë ti popullit. Inshallah ja shpërblejnë për të mira. I falimderohem krejtve, kanë bërë diçka të papartë, pa dhe më thënë Ulqini ka një zemër të madhe. Deri tash kam shku me sloganin një lutje, një euro për emrën, kurse sa të thënë veç një lutje ka nevojë emrëja. Si do të bëjmë të gjithë. Une du me shtu diçka për Bardhen, me fani që po ndërhyj pak, por nuk e di, une kam qenë gjithmonë shtu dhe e thëmë këtë sepse në asociatën teme Bereqetit nuk ka si femër. Po ju thatë që jeni vetë, kështu që si jo, duket nuk... po kryohet edhe atmosfera që të zmadhot rrethi. Në zmadhot rrethi, normal që do zmadhot rrethi, por... Për të mirë gjithë. Për të mirë, por është shafë që i gjenia femënore shumë, kur e kap një dishka një punë dorë, më duket shumë ma... E po shekulli grave. Ma shekulli grave, dhe Bardhja ka dëshmu me gjithë ju edhe me gjithë tanë këto kështu, dhe kështu në lojnë kemi thanë që Bella kishte me qenë radha, që në rrasë se zgjidhet dhe një kryetari i ri që të qetë femë. Dhe të bëhet në vend kryetarit kryetare. Vend kryetarit bëhet kryetarit. Nuk po hypim me gjatë, se pëtësh po fillojnë të rëndë. Por aja kam ishin kandidat, rrasë se qesim në kandidat, qesim Bardhe kandidat. Ja, për aksion. Për aksion shumë e madhe. Të vazhdojmë të kë... Mirë se ja si... Se me thamë një, kërë ka qenë obligimi unë tanë. Ja, mesaj për popullin që të vazhdojnë të jenë humanë. Për popullin, unë prepë, thamë ishë obligimi popullit. Absolutisht. Të Bardhe, edhe mundimi, okej, mundimi si familjar, faleminderim, normal faleminderim. Arë kjo ishë një obligim unë malaj. E këna një vedin për me ba. Një për mu, për tanë popullin, edhe i shkaldzu se ishë obligim. Normal faleminderim ka mirap mas shumë një familja, Almira Bazi ose Munivë, ata, Ali, unë ku shkova ka njëri ju, se nuk ka thava këtë rast, shkova ka njëri ju Tivari, se pa i nape emrin qënë herë, se nuk ishë laj i heroj i popullu, normal. E laj si ka nap një ero belesh, e laj ka thanë musat vetë, një ero ishë bëlla maj vleshtim se të mija si i kam nap. Kur i thash faleminderim, a i më tha dy fjallë, që se më thua dhe njërë faleminderim, thë mu është medal jashtë. E më morë një mesaj për ti, dhe me thanë ke ishë obligim. Në ri prej markës i obligim, ja si flenë. Absolutisht. Ashtu është. Kaq. Ashtu është. Kaq është fajtor. Dhe inshallah vazhdo me këtë bashkë. Shpresoj që radhën tjetër kur të bëhemi së bashku në studio, do të flasim për një sukses të shërimit. Do ta kemi bërë inshallah emrin do ta kemi në studio. Në skenë çka me kërkuam veçmë shumë me kënaqësi. Por ajo çfarë tha edhe Mirsoja, por nga Munibi e dëgjova do të jemi falendërues. Jo, mos i thoni askujt faleminderit, por duhet t'i themi popullit të vazhdoni të jeni human. Dhe kjo obligim. Është misioni jonë dhe obligimi ashtu si që ta. Edhe Mirsoja, sepse sot është një emro dhe nesër të gjithë duhet nuk e dim se çfarë mund të na presim, por emra janë ka lënë shkollë për të gjithë. Shumë. Prandaj të gjithëve duhet ju themi vetëm vazhdoni të jeni human nga më i vogli e deri tek më i madhi. Unë ju falenderoj emrin nga zemra i dëshiroj që të shërohet sa më shpejt dhe të na kthehet në vendlindje. Amin. I shëndosh dhe të gjithë të jemi miqtë të ti, do të vazhdojmë të jemi ashtu siç ishte edhe ai pranë dhe na bashkoi të gjithëve. Dëshira ai bëri një punë shumë më të madhe se sa kemi bërë ne të gjithë për ta. Ashtu e vendoj. Dëshira e tij të realizohet të bëhet kapitani i Ulqinit. Kapitani i Ulqinit patjetër. Inshallah. Faleminderit edhe një herë, shikues të nderuar, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miru takofshim në emisione tjera me tematika të tjera, kurse në vim pas një publiciteti do të mund të ndiqni edhe vizitën e Elvis Naçit në Ulqin. Faleminderit edhe miru takofshim. Shepani.